është demoluar tërësi shkolla periferike 25 maj në Hasanbek. Kjo shkollë është dege shkollës qendrore 25 maj, aty ku edhe janë të vendosur ndihmat për banorët lokal të prekur nga vërshimet. Ministri I Arsimit dhe Shkencës Pishtar Lutfiu tha se është shkaktuar një dëm I konsiderueshëm dhe se tani krahas dëmeve të shkaktuara nga vërshimet, do të përballemi edhe me situata të tilla, ka thënë Lutfiu. Autoritetet komunale dyshojnë se kjo vepër është e banorëve lokal, ndërsa kërkojnë që të gjenden autorët. Karriget janë lënë të rënditura në korridorët e shkollës, që sipas autoriteteve komunale me vete bart ndonjë mesazh I cili duhet të zbardhet nga organet kompetente.